Mirë mbrëmaçi kuestë të nderuar, sërish jemi bashkë me emisionin Provita drejt për drejt. Sonte do trajtojmë temën që ka të bëjë me kataraktën ose pendën e syve, syrin e thatë, edhe smundje të tjera për të cilat besoj se ju që keni dilema rreth diagnostikimit rreth këtyre problemeve do të paraqiteni dhe do të kontaktoni me të ftuarën tonë sonte në Provita, doktoreshën ose më saktë asistent doktoreshën Valvita Reçi, asistente në Fakultetin e Mjekësisë në Tetov dhe ndërkohë specializante, por shumë shpejt specialiste në oftalmologji, e punësuar edhe në klinikën universitare të smundjeve të syve. Nderimet e mia, mirëseri dhe doktoresh në Provitën sonte këtu tek ne. Vendosëm... Mirë mbrëma, mirëse u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Po, ne vendosëm plasim për kataraktën, nga se menduam se është një nga smundjet më të shpeshta të syve, e cila po që të diagnostikohet me kohë, trajtohet, shumë shpejt, do me thënë, mund të kthehet shikimi ashtu si që edhe ka qenë më parë. Por, fillimisht, para se të fillojmë në aspektin profesional, do me thënë, disa shpjegime, ose të thënë më saktë, si po ndihesh tani kur shumë shpejt do të specializosh, je specializante, ke paciente dhe apo jo, ndoshta disa diagnoza dhe i trajton vetë, por me gjithat, gjatë gjithë kohës jeni në mbukqyri dhe nga nga tjetër asistente në UTA. Çfarë është ajo që do i këshin darë? E keni vështira po jo, dhe me thanë, ti organizoni gjitha këto? Është e vështirë, nga fakti se nësë qofë se përkushtohesh në maksimum në profesionin tëndë, edhe nëse dëshiron të jesh afer perfekcionit, të jesh sa më afer pacientëve për problemet e tyre, po edhe tek studentët, është normalisht që është përgjegjësi e madhe, dhe natyrisht që kërkon kohë, kërkon angazhim. Mirë po, kënaqësia që marim nga suksesi i trajtimit pacientëve është ajo që na jep gjithnjë më shumë vullnet për të vazhduar më shumë, për të mësuar më shumë, për të studiuar më shumë. Është përgjegjësi e madhe, normalisht tani jam ka fundi i specializimit edhe për pak kohë drejt provimit specialistik. Është ëndër e çdo kujt e çdo mjeku për të bërë një specialiste, për të qenë pavarur në mjekimin e pacientëve edhe për të fituar kënaqësinë kur merr përgjigje pozitive nga pacientët. Me moshë re, zonjush, si pacientët reagojnë kur ju shohin edhe kur e dinë se ndoshta ju si mjekë do duhet ta trajtoni. Po, si po reagojnë pacientët? Apo ndoshta tani se nuk jeni ju vetëm mjeke ere për nga mosha dhe si që ta shumë shpejt specialiste, por kemi të bëjmë me sytë, sa disi ngurojnë apo nuk ngurojnë do shta pacientët që... Pacientët normalisht që kur shohin një mjek të ri, nuk e kanë të themi atë sigurinë si kur se shohin një mjek të vjetër. Me gjitha të kontakti i parë, kur ti ose mjeku e vendos me pacientin, mënyrën se si e trajton, si e pyt, si e merr anamnezën, si e trajton për problemet që pacienti ka, atëherë ai e të vlerëson deri diku në qoftë se mundet të të beson për mututje apo nuk të beson. Zakonisht në shumicën e rasteve kam patur fatin e mirë që të krijoj një besim tek pacientët, ndoshta qysh në kontaktin e parë. Deri tani nuk më ka ndodhur, më thënë që të kem ndë një neglijencë nga ana e pacientëve pse jam mjek ere ose jo, sepse ka edhe një kategori të tillë të njerëzve të cilët kanë shpresë tek mjekët e rinj, sepse e dinë që ne kemi më shumë kohë për të lexuar, për të studiuar, për dalur jashtë, për të sjellur këtu mënyra të reja të mjekimit ose risik, kështu që ka kategori të ndryshme. Megjithatë, nëse jemi e përkushtuar në mënyrë maksimale në punën tënde, do të arrish sukses. Doktoresh, jeni nga Struga, a do të thotë kjo se pas specializimit eventualisht do të qëndroni në Strugë, të kanë atje një specialiste, edhe një specialiste, apo jo, të oftalmologjisë, apo? Jo, sepse tani jam e transferuar në klinikën e syve në Shkupë. Kështu që kam vendimin në klinikë, kështu që nuk do të kthehem në Strugë, fatkeqësisht. Në rregull, shkojmë tani me aspektin profesional. Katarakta, perdja e syve, shpeshere kemi trajtuar në Provita, por gjithëherë mendoj se shikuesit ka nevoj për trajtuar këtë temë, nga se, si që tamë më herët, nëse nuk gaboj, eventualisht nëse gaboj normal se do më korrigjoni, se me gjithat jeni këtu për të na informuar, edukuar dhe informuar për gjithë shka që ka të bëj me shëndetin tonë dhe për jetën apo jo. E di se shërohet katarakta, por vetëm me intervenim kirurgjik. E tani ju vazhdoni, do me thënë, perdja në sy është problem
i shpeshtë me cilin po përballeni tani në klinikë? Është një ndër problemet ose sëmundjet më të shpeshta që hasim tek pacientët, jo vetëm në klinikë, por në nivel republikan. Katarakta ose sëmundja e perdes së syrit, siç njihet më gjerë në popull, nuk do të thotë që paraqitet vetëm në moshë të rritur, në moshë të shtyrë, ai mund të paraqitet edhe tek fëmijët. Në qoftë se i grupojmë mënyrën se si paraqitet katarakta, kemi kataraktën e lindur, që mund të diagnostikohet më njëherë mbas lindjes, dhe kataraktën e fituar, e cila mund të paraqitet tek të rinjt, po mund të paraqitet në shumicën e rasteve mbi moshën 40-50 vjeçare. Po ashtu kemi edhe llojet e tjera të kataraktave, zakonisht janë kataraktat sekundare, të cilat paraqiten si pasojë ndonjë sëmundje tjetër, qoftë të syve apo sëmundje tjetër sistemike. Këtu mund të përmendi sëmundjen e sheqerit, e cila është një ndër sëmundjet sistemike që më së shpeshti shkakton sëmundjen e perdes së syrit. Pastaj përdorimi sistemik i terapive të ndryshme, duhet përmend këtu kortikosteroidet, të cilat jepen në sëmundje të ndryshme. Përdorimi i gjatë i tyre mund të shkakton kataraktën. Ka edhe llojet e tjera të ilaçeve që nuk po i përmendi këtu, që përdoren në sëmundje të tjera, por që shkaktojnë perdjen e syrit. Dhe kemi një lloj të tjetër të kataraktës që paraqitet pas lëndimeve të syrit, ajo është kataraktë traumatike. Këto janë ato grupacionet kryesore të kataraktëve dhe mjekimi i vetëm është vetëm me intervenim kirurgjikal. Doktoresh, na i solle disa sekvenca filmike, video, se si duket, domethënë katarakta, regjina ndërkohë ju lutem t'i shofim edhe ne në prapavim, nga se ne sa do që i shofim, derisa i montuam, derisa i reguluam, prap nuk dim se qëfar po bëni, kështë që i nison të thjesht derisa na shpjegoni se qëfar në fakt është katarakta intervenimi në regjimu. Është kjo perde, doktor? Kjo është po. Po, dhe më thënë, këtu kemi bebëzën e zgjiruar të syrit. Kjo është një fotografi nga intervenimi kirurgjikal. Kjo është fotografi nga biomikroskopi, se si duket katarakta, edhe kjo është pashtu. Janë lloje të ndryshme të kataraktave, varësisht nga stadi kur diagnostikohet. Edhe këtu është pas intervenimit kirurgjikal, pas heqjes së kataraktës, duket thjerza intraokulare e cila futet brenda që ndihmon për shikimin e më pastaj. Ky është një si normal, nuk ka katarakt. Duket apo një. Po, kjo është pashtu një katarakt. Katarakt e mature. Kjo është një paraqitje skematike e ndërhyrjes kirurgjikale të kataraktës, mënyra se si pastrohet perdja. Edhe kjo është kataraktë. Në fazë më të avancuar, apo? Më të avancuar, po. Kjo është tek fëmijët. Shohim, dhe më thënë, duket syri i bardhë. Këtë mund të shohim edhe ne nëse eventualisht e vërema, po jo, dhe më thënë shifet. Prindrit, zakonisht, janë ato të parët të cilët e zbulojnë, e shohin fëmijën që të dy syt nuk kanë të njëjtin refleks. Njëri sy, dhe më thënë, ka bebëzën me ngjyrë të zezë, syri tjetër e ka ngjyrën e bardhë. Po? Edhe kjo është e kataraktë, po. Rego, sa do të ndohë edhe ne e pamë, dhe më thënë, se si duket një sy me perde, ose kataraktë. Kataraktë, po. Edhe tani, doktoresh, ju shpjeguat shkaqet për paraqitjen e tyre, treguat se, dhe më thënë, nuk kemi të bëjmë sakt me moshën, edhe pse çdo herë tek popullata ekziston ajo ai mendim se zakonisht më të moshuarit preken. Dhe disi, është e vërtet ato se zakonisht pas viteve 50 fillon të paraqitet katarakta? Po, incidenca më e madhe është mbi moshën 50 vjeçare, sepse thjerza natyrale që ndodhet në sy, ajo ka rol për akomodimin, na ndihmon neve që të shohim afër deri në 6 metra. Me kontrakcionet e saj, ndryshon diametrin e saj të përparëm dhe të gjatësisë aksiale të thjerëzës. Përbërja kryesore thjerëzës është 98% nga uji, dhe me kalimin e viteve, ashtu si që zvoglohet përqindja ujit në organizëm, si që fillojnë proceset e plakjes në organizmin e njeriu, të ashtu fillon në, të them në thojza, procesi i plakjes edhe i thjerëzës naturale, ndryshon metabolizmi saj, kështu që ajo fillon që të humbë sasin e ujit që e kam brenda dhe fillon që të forcohet. Duke u forcuar, ajo bëhet e fort, e mjegulluar, ose e turbulluar, edhe sa më shumë që përparon, aq më shumë zvoglohet shikimi. Sepse në gjendjen normale të një njeri shëndosh, thjerësa është e tejdukshme. Është avaskulare, nuk ka enë të gjakut, ushqet me anë të difuzionit nga strukturat përreth, ndërsa me kalimin e moshës, kur humbet, kur çrregullohen procesit metabolike, ajo e humb transparencën e saj,
turbulohet edhe pacienti fillon që të sheh që shikimi i tij dobësohet. Për këtë arsye thuhet që është sëmundje e moshave më të shtyra, sepse fiziologjikisht, siç ndodh procesi i plakjes së organizmit të njeriu, ndodh edhe plakja e syrit. Këtu, doktoresh, si të mos për persona mbi 50 vjeç, 55 vjeç, si di sa e keni vërejt jo, po neve zakonisht i vërejmë, du me thënë, kove të fundit të shumë të janë ata qytetarët e cilët kur duan të lexojnë i vendosin syzet, nga se thonë nuk po shoh. A do thotë kjo që ndonjë proces ka filluar te këta? Ka të bëjë me katarakt me perde apo ndoshta është një proces tjetër? Ajo është quhet presbiopia. Është, dhe më thënë, shikimi nga afër është i dëmtuar në moshën mbi 45 vjeqare dhe kjo ndodhë përshka pikërisht të humbjes aftësisë akomodimit të thjerëzës të kjo moshë. Të si duke diagnoza më të rënda, doktoresha? Apo? Kjo tregonë, dhe më thënë, formën, pjekurin ose maturimin e kataraktës, stadet e saja, ajo kalon në disa state, kemi stadin fillestar, stadin të papjekur, katarakt e pjekur, katarakt shumë e pjekur, kjo është një ndër ato hipermaturet, kjo është shumë e pjekur, dhe më të në shumë e fort. Kjo është katarakt në formë të germës ypsilon, pas kemi shumë loje definitivisht, kjo është shumë e fort, është hipermature, kjo është një ndër tek fëmijet. Regullë në ndërkode dhe nëse emitohen në prapavi, fotot, ne mund të vazhdojmë me bisedën tonë, edhe shikuesit mund të ndjekin, dhe me thënë, në prapaviset për çfarë po flasim sonte, dhe në ndërkohë pas disa minutave, pse jo, edhe fillojmë edhe me linjat telefonike, për të gjitha ata që ndoshta kanë probleme me sy, duan t'ju kontaktojnë, t'ju marrin mendimin, rreth problemeve të tyre, dilemeve, e kështu me radhë. Te katarakta është një të ndërlidhe me presbiopin, pacientët të cilët nuk kanë parë afër, nuk kanë mundur të lexojnë afër. Pas një kohë, thonë që tani mund të shohë afër. Kjo është sepse thjerëza bëhet shumë e fort, rritet fuqia e saj refraktive dhe ndryshon fokusi i përthyerjes së lezeve të dritës në retin. Kjo është dy fokuse dhe tani syri i tij bëhet miop, për shkak se perdja e rritat fuqinë refraktive edhe pacienti fillon që të shehë afër. Thotë deri tani përdorja syza, tani më nuk përdor syza, duke menduar që i është rikthyer shikimi. Po kjo nuk është që është rikthyer shikimi, por është një efekt i kataraktës. Ai e ka kataraktën, larg nuk sheh, po sheh vetëm afër. Domethënë i ndryshon anomalia refraktive, kjo për shkak të kataraktës. Jo që i është përmirësuar shikimi. Po, se është e vërtit që kemi, domethënë, ne, në popullin minus plus. Po, domethënë, nga plus kalon në minus. Ka qenë plus për para se të zhvillohet katarakta, në moment kur katarakta zhvillohet shumë, atëherë pacienti bëhet minus. Domethënë, shef afër, mund të shef afër, por nuk shef larg. Edhe një ndër ankesat e ka thotë, unë deri tani kam parë shumë mirë larg, tani afër nuk ka mundur të lexoj. Por tani thot lexoj afër. Ju lutem të bëresh ndonjë shenjë tjetër përveç kësaj se është me të vërtetë na habit fakti të gjithëve neve kur fillojmë të flasim mes neve apo jo, pa marrë parasysh me kolega apo me familjar apo me persona të tjerë kur bie biseda rreth asaj se shoh larg, shoh afër. Nuk e kam shumë minus 50, minus 75, minus 1. Po, këta probleme janë disa dilema të rëndomta edhe me të vërtetë disa çështje ndoshta për ju janë shumë të thjeshta, por për neve janë jo, pa kuptueshme. Nuk janë thjeshta, po, asi nuk fillojmë bajmë syze, bajmë thjerëza e kështu me radhë, duke menduar se siç thon një thënie asnjë sy nuk mund të shef 100%. Sa është kjo e vërtet? Nuk e di. Jo, ka sy që sheh 100%, ka sy që gjithë edhe larg edhe afër, ka sy që gjithë jetën do të sheh 100%. Ka sy që nuk sheh afër, ka sy që nuk sheh larg, ka sy që i sheh objektet e shtrembruara ose të valzuara, këto janë problemet e refraksionit, ku ka të bëjë shumë mënyra se si përthejnë rrezet e dritës, ku bie fokusi i rrezeve të dritës, këtu duhet një mjaft mirë fizika, do thotë nuk është problem vetëm medicinal nga ana e jon, por duhet të njohim edhe fizikën e rrezeve të dritës për të kuptuar problemin që ka pacienti. Do të thonë nuk janë aq të thjeshta problemet e refraksionit, a është minus, a është plus, ose sheh larg, ose sheh afër, sepse janë një sër sëmundje tjera patologjike që kanë të bëjnë qoftë edhe me retinën, pjesën e pasme të syrit që ka probleme. Kjo është edhe tema e tretë për cilën vendosëm apo të flasim sonte, domethënë për refraksionin. Po,
të flasim, pakës më vonë, të kthehemi sërish tani ndoshta po ju s'ka problem. Po ju ndryshoj temë, po me vetëm qëllim që pastaj derisa ne ti mbarojmë disa çështje kryesore për cilat mendojmë që të dyja se ja vlen të flasim sonte, që ndoshta eventualisht kemi linja telefonike pastaj edhe shikuesit do kenë mundësi të paraqiten. Me intervenim, ose të filloj me diagnostikimin, pastaj me intervenimin. Pa. Se e di se intervenimi është vetëm kirurgjikal, po që se duam të heqim një perde, nuk ka pika cilat mund të trajtojnë, nuk ka ndonjë ilaçe kështu. Jo, nuk ka. Deri tani nuk është zbuluar ndonjë se terapi që mund të ndihmojë në përmirësimin ose në rikthimin e thjerzës normale, në gjendje normale. E vetëm mënyrë është largimi i kësaj thjerëse që është turbulluar, që është forcuar, që ka humbur aftësinë e saj akomoduese dhe zëvendësimi me thjerëse artificiale. Por gjithsesi, do të them që mos ken dilema shikuesit, pasi të hiqet ajo nesi them perde, mjegull dikush edhe ashtu është prej, prapë vendoset tjetër. Vendoset thjerëse tjetër. Çdo rast, çdo situatë. Në çdo situatë, po. Edhe gjatë gjithë jetës do e mban atë. Gjatë gjithë jetës. Ka... Ato janë hipoallergjike, më thonë nuk shkakton kur fare problemesh. I ndihmojmë pacientit për të parë qartë. Normalisht përpara se të vendosim se çfarë lloj thjerëse, ne bëjmë atje speciale, specifike të syrit, për të përcaktuar se çfarë dioptrie duhet vendoset thjerëza, çfarë lloji të thjerëzës duhet të zgjitet, ajo krejt varet është individuale nga matjet që ne i bëjmë paraprakisht, para ndërhyrjes operative. Në tërë moment kur diagnostikohet, katarakta gjithmonë duhet bërë ekzaminim në me bebza të zgjeruara, duhet parë gjithmonë fundusi i syrit ose pjesa e prapme, shihet nervi i syrit në çfarë gjendje është dhe pika e të parit të qartë ose makula lutea. Dhe do të bëjnë ato ekzaminimet shtesë dhe vendoset në qoftë se do të shikon pacienti pas ndërhyrjes kirurgjikale, pas largimit të kataraktës apo jo. Sepse ka sëmundje të pjesës së pasme të syrit, të cilët prekin makullën ose nervin optik, që edhe pas largimit të perdes, ky pacient përsëri nuk do të sheh, sepse problemi është tjetër kundi, nuk është vetëm tek katarakta. Doktoresh, një nga organet më të komplikuara më duket që është syri. Definitivisht kemi shtresa, kemi pjesën e përparme, kemi pjesën e mbrapsme, kemi shumë çka në... Sepse syri është pjesë e trurit. Do të thonë gjatë zhvillimit embriologjik të tij syri zhvillohet nga truri. Është i vetmi organ që është afër, është vendosur në kokë, megjithatë është pjesë e trurit. Zhvillohet nga indi i njëjtë nga i cili zhvillohet edhe truri. Po. Në linja telefonike tani kemi të hapura. Shikues të ndëruar, shfrytëzoni rastin të gjithë ju që keni nevojë dhe mendoni se mund të sharoni dilemat e juaja normal atë sa keni mundësi përmes linjave telefonike, mund të paraqiteni, shfrytëzojeni rastin prapë, pyeteni doktoreshën gjithçka që ka ju intereson rreth kataraktës, perdes në sy, po pse jo edhe smundjeve tjera të syve, pastaj normal do të dini edhe si të veproni më të tje. Ne kthehemi sërish në bisedë, doktoresh, tham se duhet të bëni disa analiza. Por më intereson, do jetë një bisedë shumë më spontane, më gjithsesi profesionale, por disi pakës në gjuhën mund të themi pse jo edhe të popullit që të dim, do me thonë se shpesher edhe ne si qytetarë, kur në thonë se kemi pede, duhesh ta heqish, nuk e kemi të qartë, do me thonë se qfar po ndodhë me neve, se shpesh po ndodhë edhe pas intervenimit, mos kthehet shikimi atë sa ju keni para parë, ose ne sa duan, do me thonë. Aty janë disa faktorë që ndikojnë. Lecet një emision edukativ, informativ më tepër, po. Do të thonë, gjithmonë, kur bëjmë ekzaminimin e syrit, gjithmonë e testojmë pacientin se sa sheh, masim shtypjen e syrit dhe zgjerojmë bebzën për të parë pjesën e pasme të syrit. Sepse ne shohim me trurin, informatat merren nëpërmjet retinës, shkojnë në tru, përpunohen dhe rikthehen që ne të kuptojmë atë se çka shohim. Kështu që shumë i rëndësishëm është ekzaminimi i nervit të syrit edhe i njollës, i pikës për të parë qartë, për të parë se në çfarë gjendje janë ato. Në qoftë se ato janë në gjendje të rregullt, atëherë pacienti edhe pas largimit të kataraktës do të sheh. Ndërsa në qoftë se ka probleme me nervin e syrit ose me makullën, qoftë për shkak të proceseve degenerative që prekin pjesën e pasme të syrit, ajo është pjesa shumë e rëndësishme ku bëhet përpunimi i informatave, atëherë edhe pas largimit të kataraktës, pacienti nuk do të fiton atë shikimin e tij të pritshëm 100%. Megjithatë, problemi i kataraktës është që në qoftë se katarakta është shumë e pjekur, është hipermature,
ne nuk mund të shohim pjesën e pasme të syrit. Pa e heq fillimisht, pastaj mund të pa e heq thjerësën, po. Edhe, domethënë, ekzistojnë disa aparatura të cilat nëpërmjet rrezeve të dritës deportojnë edhe përmes kataraktës, e cila tani së shpejti do të vjen në klinik. Megjithatë, gjithmonë ne duhet t'i këshillojmë çdo mjek, duhet të këshillon pacientin që pritshmëritë janë të mira pas së largimit të kataraktës, megjithatë nëse nuk mund të shihet qartë nervi i syrit dhe makula lutea, nuk mund t'i japim shpresa 100% për shikimin. Shofim, ma bëjmë dije se kemi telefonat, por nuk e di, nuk po e ndëgjoj sinjalin. Regji? Kemi telefonat? Alo? Alo? Mirëmbrëma, përshëndetje, urdhrani. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani. Po përshëndes edhe juve dhe doktoreshën. Faleminderit, unë kam problem me kronikshni. Ne? Dhe me frajmën. Edhe jem shpua për sendën. Qka mundet diçka me bone? Sonte po flasim zotni për smundjet e syve. Por për problemet me... Me frimarje. Me frimarjen duhet... është problematik tjetër. Problematik tjetër, pulmologu zakonisht, internisti, pastaj ata ju u dhëzojnë. Po, të tregojnë një herë. Po? Alo? Po, po urnoni, nëse nuk ju kemi dëgjuar mi. Foni, të tregojnë, kom problem me frengën, kom. Po? Edhe jem shpuhë në kanalin për zemrën. Ti, e treta... Shumë këmë problem me frimë me asone. Qka ka mund sa gjithë mund bëjt, gjithë asone? Zëtëni më falë, sinqerisht mjekën e kemi oftalmologe, për sy po flasim sonte, për smundjet e syve, për perden e syve. Dë një emision tjetër mund paraqiteni, në regull, kur do kemi mjekë për gjithëshëm. Ndodhe, dhe kjo doktoresh se, po, duhet të në ndjekin prej në fjellim që të dim se për shfar po flasim, ose thënë mësak jo rasisht e shkruem dhe me thënë këtu se cile është tema e emisionit, është emisionit drejt për drejt, besoj se është të rajpar që jeni vetë drejt për drejt në provita, por ndodhë që ndë një shikues paracitet edhe me pyetjet të tjera, po, nga se doktorin me thënë, po, para se me u bë... Para se me zhjetë një specializim, ne jemi mjekësit gjithë shumë parës të gjithë. Zatë me dhe një asistente në fakultetin në mjekësit, patët mundësi, dhe me dhëmë po regullë, një këshirë thjeshtë, për ndë njerë tjetër po. Diagnostikimi, kemi metoda të ndryshme, apo është mënyrë e thjeshtë, mënyrë... Jo, nuk është bashkë mënyrë e thjeshtë, më thënë, gjithmonë duhet bëhet eksaminimi në BEPS të zgjeruar, në qofë se katarakta është shumë e pjekur, duhet pa tjetër të bëhet ekografia e syrit, dhe në qofë se nuk jemi të sigur për pjesën e pasme të syrit, bëhet edhe OCT e segmentit të pasme, e cila e inqizon në shtresa të gjithë segmentin e pasme dhe ne e për të dhëna për gjendje në këti segmenti. Këtu janë ato ekzaminimet basë, e cila duhet bëhen për para gjdo intervenimi, për para se të marim vendimin për një intervenim kirurgikal. Dhe kur vendosim që duhet të operohet në bashkëpunim me pacientin, atër kemi matjet shtes të cilat në ndihmojnë për të zgjedhur lojnë e dioptris, numrin e dioptris të cilën për thjerëtën të cilën duhet të aplikojmë në sy. Problem në vete janë disa ose një kategori, për si duket kemi telefonatë, një kategori e qytetarve të cilat edhe pse kanë perde, duhet të operohen, por ka raste kur nuk guxoni dhe nuk ka mundësi të operohen, për këtë me njerë pas linjës telefonike, të shofim se sonë të është i sukses shumë, ose do kemi linja telefonike, apo ju, alo? Bo, po në digjoj shumë mirë, unë. Urdrani, edhe ne po ju dëgjojmë, zëtëni, urdrani? Para di mund shtre isha në Zvicër, incizimi këmë bërë para 15 vjetës edhe para 6 mund. Më than i kje amancimet metrat oni si një djajtë. Doktoresh, e moret e kuptuat diagnozën? Edhe një e rrugën të të një? Unë ju tregoj që vetëm për para 3 mund isha në Zvicër, ma bërë incizimin sa... Nuk e kia që dobe të apopet që unë e kom 74 vjetë. Edhe tash më pengon ka një dimu unës. Nuk shek mira po? Nuk shof, nuk shof. Shof e më hove hove po më bilet si perde e sabe, po.
A keni smundjen e sheqerit? Valla e kom, sot e matat isha në të top 9. Po. A përdoni terapi për smundjen e sheqerit? Po pi do hapa që këtu i kom parasi ishe ne. Sko më ngër buka latar të ta bukë për t'i pi. Shkar t'i sugjeronit? Normalisht një ekzaminim të detalizuar të syve. Jo vetëm të syrit që të shepo, duhet edhe të syrit tjetër, sepse smundja e sheqerit mund të dëmton syrin, mund të shkakton kataraktën, por mund të dëmton edhe nervin e syrit edhe pjesën e pasme, respektivisht retinën. Kështu që të kjo duhet bëjt një ekzaminim e bebës të zgjeruar, për të parë pjesën e pasme të syrit ajo e cila na intereson më shumë se a është e dëmtuar apo jo nga smundja e sheqerit e cila zakonisht i dëmton enet e gjakut edhe retinën. Do me thënë ka që besoj se zotëni ju dëgjoj dhe do i zbaton rekomandimet e juaja, se spaku në emision drejt për drejt është normal që s'mund të diagnostikojmë sakt, por spaku një udhëzim se si të veprojmë, ku të veprojmë, ose qëfar duhet të bëjmë. Doktoresh, vetëm të qytetarët të cilët edhe për kundër faktit se kanë probleme me perde, duan të operohen, po ka raste se i këtheni. Jo do me thamë se s'keni ko ose termine kështu me rrallë, po thjesht i këtheni për shka që shëndetësore për cilat ju i dini, jo ne. Si do e kështë qëruar këtë qështë? Zakonisht i këthejmë tek pacientët të cilët nuk e kanë të regulluar mirë nivelin e sheqerit në gjak dhe shtypje në gjakut. Sepse shpesher pacientët kur vinë kanë të caktuar terminin, ndoshta nuk e kanë të qartë që terapinë të cilën e marrin për shkak të smundjeve tjera duhet ta përdorin. Shpesher vinë pacientë që kanë ndërprerë terapinë për shtypjen ose për zemrën, ose nuk e kanë marrë insulinën ose tabletat për sheqerin, kështu që në ditën e operacionit ato zakonisht kanë shtypje shumë të madhe, kanë nivel të lartë të sheqerit dhe ato janë gjendje të kontraindikueshme për intervenim kirurgjikal. Ndërshka që tjera në të infekcionet e syve, infekcionet e pjesës e përparme të syrit, ajo është po ashtu një kontraindikacion, nuk mund të operohet në qofse pacienti ka infekcion. Këto janë të shkaqet më të shpeshta për të cilat neve i kthejmë pacientit. Eventualisht mosha? Jo. Dhe lincirën mosh mund të operohen? Operohen. Operohen edhe në mosha të shtyra, po. Regull, shofim tani jemi në linja, po jo, alo? Alo, mimrama. Mimrama, urdroni. Ju përshëndesin e doktorkën, po du të them që kam gjakderdhje në sinj. Qish mune të largohet gjakderdhja pisinit? A keni smundin e sheqerit apo ndë një smundin tjetër? Jo, kur gjanë, Që sa kohë keni gjakderdhje në sinj? Po që një vjetë. Që një vjetë? A jeni kontrolu në ndë një mjek të syve? Jo, kur kur. Do t'ju këshilloj një kontrol tek një mjek i syve, pa tjetër, për të parë, për gjithu shkakun, sepse ka ardhur deri tek gjakderdhja në sy. Janë disa shkaqe, mund të keni probleme me koagullimin e gjakut, me shtypjen e gjakut, me zemrën, me ndyrnat në gjak, të gjitha ato problemet të tjera të cilat mund të shkaktojnë gjakderdhja në sy. Dhe përthonë, ju këshiloj një kontrol të detalizuar të mjeku i syve dhe një kontrol në mjek internist. Êshtë urgjente kjo kontrol, apo? Me që së është një, zakonisht është gjendje urgjente, po që një pacienti po thonë që një vjetë. Natën e mirë, paraqitjen, dhe me thonë, do më zdoje ka edhe shumë shpejt, apo jo, se një vjetë me gjakderdhje në sy? Edhe nuk e di, përdesa nuk ka qënë në mjek oftalmolog, nuk e di si e ka diagnostikuar që është me gjakderdhje në sy, sepse tha që nuk kam qenë në mjek, dhe një vjetë është shumë gjatë me gjakderdhje. Mund të ndodhë që të resorbohet gjaku, dhe më të në resorbohen vetë indi, por mund të zakonisht lejmë pasoja. Të është varësisht prej shkaku që ka shkaktu. Mund të jetë një infarkt i retinës, okluzionës, mbylljet e enëve të gjakut, çrregullimet e koagullimit të gjakut. Gjitha këto janë faktor predispozues për gjakderdhjet në sy. Derisa presim linje tjetër telefonike ose telefonatë, ne do të kthehemi tek çështja, thatë se mosha nuk ka të bëjë me këto ndërhyrje kirurgjike, ndoshta aq më tepër sepse nëse nuk ka bëjë ndërhyrjet kirurgjike në sy, nuk bëhen me anestezion të përgjithshëm, por bëhen me anestezion lokal. Lokal. Kjo është një
një përparësi, po, sepse mund të kemi edhe pacientë të cilët nuk mund të tolerojnë anestezionin për shkak të moshës, të sëmundjeve të tjera, zakonisht ato që janë më të moshuar kanë edhe sëmundje të tjera sistemike. Mirë po është një përparësi sepse operacioni bëhet me anestezion lokal, edhe kjo pak na lehtëson që pacientët operohen. Ne mund të mos i kthejmë. Në rregull, do me thënë, deri diku na i dha disa informacione se si duhet paraprakisht të përgatitet një pacient, cilët persona munden të operohen, e cilët jo, fëmijët në klinikën... Edhe fëmijët, edhe të këfëmijët. Universitare të syve, ju i bëni, do me thënë, po, është reparti i oftalmologjisë pediatrike, jo. Po, jo, në klinikën tonë operohen. Që këtë atë repartën dhe se kam vizituar, do bëjë emision apo stafat ose special, tani të shofim se qëfar pyetje tjetër në apret. Alo, mirë mbrëma? Alo? Mirë mbrëma, urdhroni. Alo? Po, po, urdhroni, po ju dëgjoj. Mirë mbrëma, urdhroni. U përshëndesë juve dhe doktoreshën. Po, po, linja telefonike është e apër për ju. Kur problem krijet, edhe sejvi po mshilët. Qka mundet ajo, gjë mund bëhet, ka vjenë, si ajone. Edhe njerë ju lutëm? Më dhem koka. Po? Pastaj më bas kokës, sini më dhem. Më lidhët sini, mshilët. Normalisht, nuk, me këto ankesa që ju keni, nuk mund t'ju jap një diagnozë definitive, mirë po përveç që pa tjetër duhet bëni një kontrol të oftalmologu, do duhet të bëni edhe kontrol të neurologu, edhe një inqizim të trurit, një kompjuter ose... Edhe siza në gazon... Po, a të ndihmojnë syzet? Urna? Me syza, shef më mirë apo jo? Po, jo, shefa më njënin si... Kër i zem koka, dhe i voglohet sivi, i voglohet. Do t'ju këshulloja një konsult me mjek neurolog, pa tjetër, një inqizim të trurit, dhe me ato rezultate pastaj të konsultoni me mjek oftalmolog. Besoj se përgjigja dhe këshida ishte në vend, kështu që doktorish... Që të kenë një orientim se ku duhet të shkojnë... Ku duhet të shkojnë, këtu do me thanë, po, ma ku duhet aty për aty se thashë bisej spontane, lidhë shmëria mes kokdhimbjeve dhe syve, dhe mbajtje së syzeve, ose këtu kemi edhe një tem vete. Po, jo më këtë thashë më para që syri është pjesë e trurit, këshu që gjdo së mundje e trurit, zakonisht kokdhimbjet mund të manifestojnë edhe me probleme në sy, po nga në tjetër edhe problemet e pas gjithura të syve, zakonisht këto të refraksionit shkaktojnë kokdhimbje. Në më thënë, kemi një ndërlidhje, një funksion reciprok me strurit edhe syve, kështu që vuan njëri, do të vuan edhe tjetri. Dirisa ju përgjigje, do më thënë, ose e këshiluat zotrion që u paracit, besom një mu kujtua rasti kur shpesherë ndëgjoj se edhe pse kanë probleme me kokdhimbje, i dërgojnë të sytë. Këtë kontekst, do më thënë, ju i dha disa sharimet shkurta, por pëse ndodhë kjo përveç që kanë litë shmëri? Edhe është e vërtet që shpesh e ndodhë që nëse kemi probleme me sy, kemi edhe kokdhimbje. Po. Edhe nga dërgojnë edhe tek neurologu. Po, sepse syri nervësohet nga nerva që vinë për mes trurit. Muskuj të cilët të elevizin syt, ato ka nervëzim për nervave që vinë për mes trurit. Kështu që në që se syri nuk shekë si duhet, a i mundohet për të parë më qartë. I aktivizon ato proceset e akomodimit për të parë më qartë, të cilat e lodhin syrin, dhe kjo lodhje shkakton dhimbje të syrit, po shkakton edhe kokdhimbje, sepse informatat që i merë syrin nga jashtë, i dërgon në tru, ati e përpunohen dhe truri këthe përsëri në sy që ne të shohim. Mirë po në qoftë se ka këtu probleme në përcjellin e këtyre informatave, ka pengesa, ka proceset patologike, normalisht që do të ketë kokdhimbje pacienti. Edhe ato që nuk e kanë të regulluar mirë problemin e refraksionit, në të ndioptri, në qoftë se nuk është e caktuar sakt dhe si duhet, ajo po ashtu më shkakton kokdhimbje. Problem në vetë është, dëmë thonë, edhe përcaktimi dioptri, shpesher kemi luhatje në dioptri, se jo gjithë dëherë nëse jemi minus 5 ose minus 3, 0,75, ju i dini ato numrat, shifrat më mirë, se ne ndodhë që shumë shpejt edhe është në problem. A ka kjo të bëjë edhe me perden?
Katë përre dhe me perde, në më të ndryshon në dioptria, po tek njerëzit e rinj, tek fëmijët, tek parashkolorët, tek ato që janë në pubertet, sidomos ato që kanë probleme me miopin, miopia është një gabimi i refraksionit e cila vazhdimisht i rrit vlerat e saj atë dioptris, kështu që nuk duhet t'i shqetësoj prindrit në qoftë se çdo një vjet do të rritet dioptria, do të marrin për fëmijët e tyre syze me dioptri të re, ajo është një proces që ndodh, por vjen një moment kur thyri më nuk rritet edhe miopia mbetet në atë stat, në qoftë se është miopie fituar. Mirë, po mund të kemi edhe probleme të lindura, gjenetike, që trashëgohen. Ato janë zakonisht probleme më të rënda të refraksionit. Përparojnë më shumë, japin vlera më të larta të dioptris, edhe arrin vlera më të larta të dioptris gjatë moshës, në krahasim me miopinë e cila fitohet në shkollë ose në pubertet. Zakonisht edhe në shkollë janë ato, domethënë, është periudha kur më shumë fitohen problemet e refraksionit. Ndërhyrje kirurgjike me metodën avancuar, dikur kishin metodë klasike, nuk di tani e përdorni apo jo, nuk di edhe linja telefonike, sinjali nuk e di apo e dëgjojmë ajo? Alo? Alo? Ingrama? Kërkoj të jesë nëse në pritë një pak, po duhet keni durim disa sekonda dërisa e rumbullakson për gjigjen, doktor Esha. Alo? Alo? Po, e dëgjojmë, mund vrani? Ma, mujtë një pritë doktor Eshës? Po, nëse ka të bëjmë me problemet e syve, urdhroni? Sytë perde në kam du. Po? E, sa mundi me bëjmë për perde? Perdja në qësë se keni ndëgjuar emisionin, në më thënë mjekohet vetëm me operacion. A, vetëm, faleminderit. Vetëm me operacion, po, s'ka përse. Jo, rastisht thamë dhe në fillim se kemi dilema se si, duhet apo jo çdo herë ndërhyrje kirurgjike, e kështu me radhë. Është vetëm një mënyrë. Po, është mirë ti rikujtojmë, ti përkujtojmë shikuesit, qytetarët se si të veprojmë në rast se kemi probleme me kataraktën. Ngelëm tek problemet e refraksionit. Refraksionit. Tek ndërhyrjet e tek metodat. Dikur ishte me vërtet trishtim, mënyrë klasike të prerët, t'hiqet, perdja, tash e kemi pakës më letë, kemi metodat e avancume edhe në klinikën tonë, apo jo? Po, kur është dalimi? Mund të nësharoni shkurtimisht, që pas taj ndalemi të këtë tema tjetër? Tash dalimi për ta kuptu, populli dhëtë një mirë anatomin e syrit, sepse dhëtë... A, nuk e kemi me vete se kur ju vizitoha e kishit, po? Kemi, po. Ishte interesant. Operacionet që janë për më përpara, unë fatmirësisht nuk i kam mbrit, tani janë operacionet që janë më fine, janë shumë precize, janë atraumatike, janë bëhet një prerje shumë e vogël e kornez për mes së cilës, së më thënë, në anë të aparateve, instrumenteve dhe përtojt brenda në sy. Dhe më thënë, lëndimi i syrit është minimal. Për dalim prej më përpara, kërë janë për prerje më të më dhatë të kornez, janë përdorur qepje, dhe më thënë, është mbyllur plaga më anë të pejnve, tani vetëm bëhet prerje minimale, dy prerje ansore dhe një prerje kryesore në 2.4 mm, e cila mbyllet, dhe më thënë, vetë vetiu, nuk përdore të asë qepje. Doktoresh, duam apo jo, të pranojmë është fakt se shpesherë pas së ndërhyrje sërish paraqitet perdja. Qëfar bëjmë në këto raste dhe a ka ndo një numër të caktuar të ndërhyrjeve kirurgjike që mundet i duroj syni? Ose kure dhe ju thani nuk mundemi ma, do me thënë dorëzojni se nuk. A ka raste edhe të këtila? Perdja nuk paraqitet për së dyti, dhe më thënë si perde, si katarakt, por mundet që thjerëza mbrenda që vendoset, ajo të opacifikohet, të fibrotizohet, dhe më thënë mund të ketë mbetur disa pjesë të thjerëzës që nuk është larguar plotësisht, ose gjatë procesit të shërimit, mund të kryohet disa inde fibrotike brenda në thjerëz, të cilat e turbulojnë thjerëzën normale. Ajo një si katarakt sekundare dhe mjekohet me jag laser. Shkëputen ato fibrozat që kryojnë në pjesën e pasme të thjerëzës, që mund të deporton rrezet e dritës që të shekë më... Regullë, nëse eventualisht që shikuesit kanë pyetje rreth kataraktës, mund të bëjnë atë, ne ndrojmë temën, apo ose blokun e pyetjeve. Shkojmë me... Refraksionin, ose i vinte, qëfar i vinte? Ato janë anomali refraktive, problemet e të shikuarit, kur nuk shohim afër, nuk shohim larkë, ose shohim objektet e shtrembruara, ose si të valsuara, këta janë njësër probleme refraktive, duhet një mirë fizika për të kuptuar këto probleme.
Janë më të shpeshta tek mosha shkollore, parashkollore, në pubertet. Ka rol të rëndësishëm edhe genetika, luan rol shumë të rëndësishëm në mënyra e trashëgimit për këto probleme të refraksionit. Do të thënë janë ato tre shtyllat kryesore: miopia, hipermetropia dhe astigmatizmi, si probleme bazë të refraksionit. Kemi linja, po? Kemi, si jam e sigur të une, a kemi linja jo, nga se nuk për e dëgjoj sinjalin, nga nga tjetër më duket se me sinjalet e kameramanit kemi, nëse kemi linja, alo? Ju lutëm shenjë, Regina, bëni me dje që kemi telefonat, alo? Mirë mbrama. Mirë mbrama, përshëndeti, urdrani. Kam një farë pyjtje për doktoreshën atë. Po, urdrani. Jem hemen 70 vjetar. A po mnini? Po, po. Urdrani? Po, nduket që folën do kur tjetër atje. Edhe njerë ju lutem vetëm zërin televizorit, ju lutem kur paraqitemi ndaljani zërin televizorit. Vetëm me telefon ju lutem, jo, regull është, vetëm që përkujtoj. Jem me sytë, më kanë thonë njeket që kam gjakën sytë. Qka kënë? Qka këni? Jem konë në shkup me terminë. 15 muaj më ka majtun me oput Polnicki, amnini. Po ju të gjojmë, po nuk e kuptum se qëfar keni në sy, qëfar problemi keni, përveç që keni prit, ju kanë bajt. Për syt më kanë uftu pivelesi, në shkup. Pivelesi, në shkup, po? Edhe jem konë matë. Klinikën për sytë në dërrav në bolnicët. Po, ku punon doktoresha, urnani? Edhe, shkolla të ishte një farë vesna, aja një ato, vesna Cerova, nuk e di qka kishemnin. Ok, vetëm pa emra, të regoni problemin tuaj qka e keni. Ose mund të vizitoni doktoresha, apo? Më ka zonë bolnicë kjo putfa, aj ilati që është për sytë, për gjilpona, nuk qilet për një personë, vetë 5 persona me konë. A, si duke shiri që nga sana. Jo, ke për ineksionet në përra pështi. Kjo 5 me muaj. Kur shkova, aja së murë ndorë më ka për zonë pja ty hitë. E të një shtapë, të jam problemi tjera. Vetë në pak, i rrëtë. Të ndështë, jam. Unë e keni drejtë ju të ankojni, të tregoni. Po, nëse mundet doktoresha me ju ndikmu, urnani doktoresh, a mund t'i caktoni njëriut? Unë nuk mere me këtë problematikë të cilën ju e keni. Mirë po, mund të vini në klinikë dhe të shohim se qëfar është problemi, me që nëse prit një aqë gjatë për të parë... Se qenë ka shumë për prit ka personi? Po, mbi një vjetë. Besoj se, a mund që kërkan edhe juve, apo jo, është kështu? Nuk ndodhë kënë provita shpesh për shemë të ju... Unë nuk mere me këtë problematikë, kam një këtjerë që mere me këtë problematikë, në qofë është ajo që unë mendoj. Me gjitha të dhe të këshulloj që mund vini lirish në klinik dhe të shojmë se ku që ndronë problemi. Besoj se do gjindet shikuesi dhe besoj se më në fund do e marin dhe do e trajton ashtu si dhe për qëfar ka nevoj. Se me të vërtet edhe një linje telefonike nuk është edhe lekt ti ndëgjoni për shumë dhe emrat për mendi, nuk është pak kësë... Nuk është pak, janë probleme administrative që... Po, që nuk ju të angojnë juve ose nuk mundeni ju, vetëm nëse kanë drejt për juve, dhe të rënojnë, është ashtu regull, po. Doktoresh, ngelem prapë të shikimi... Të ndryshimi... Të ndryshimi të dioptrisë, po. Zakonisht më shumë këtu janë prindrit ato të cilët shqetsohen të e këfëmijet të tyre. Këshilohet një egzaminimi i shikimit të syve në moshën 3 vjeqare të këfëmijet, të cilët nuk kanë kur falë e ankesës, më thëmë, rekomandohet kontrola e partë jetë në moshën 3 vjeqare. Atëherë, kur fëmiju vetëm ka vendosë bashkëpunimin, mund një figura, mund një ndoshta edhe shkronja ose edhe numra, atëherë mund të masim deri diku në qofse ka probleme me refraksionin ose jo. Janë problemet të tjera, syri shtrembër për shembull, ose strabizmi, që duhet të diagnostikohet para moshës 8 vjeqare, sepse deri në moshën 8 vjeqare me ushtrimet specifike, për këto lloj, diagnoze mund të mjekohet, dhe më thënë mund të regulohet
Për ndryshe, mjekimi tjetër është mjekim kirurgikal. Megjithatë preferohet që para moshës 8 vjeçare të jenë bërë kontrollat e para tek fëmijët për t'i zbuluar këto anomali. Përmendet kontrollin e parë, thatë është në moshën 3 vjeçare. 3 vjeçare, por nëse nuk gaboj, do me thonë, edhe prindi është që aji që mund vërrejnë deri dikun, ose na informoni, nduke se kemi linje telefonike, na informoni se në cilat raste mund vërrejnë prindi se me fëmijë nuk është. Në regullë të shofim nëse kemë telefonat, alo? Alo? Alo, mi broma? Alo, mi broma? Përshëndetje, urdhroni, jeni në Provita. Alo? Po ju të gjojmë, urdhroni? Mi broma? Mirë mbrëma, urdhroni. Kam problem diçka me sint. Po, urdhroni. Ja ndalë një zërin televizorit, ju lute. Diçka më bëjnë veç të erë, sint nuk e di pse. Të dy sint apo njeri? Të dy sint? Të dy. Zotni, nëse donit në dëgjoni, duhet të ndalë një zërin e televizorit dhe të koncentrojni në pyetjet dhe përgjigjet. Kam problem me sint, veç terë mbojnë sint, shumë terë mbojnë. Një këshilë, doktorish. Si është kjo, mund ma sqaroni pak, si është kjo terë, është në formë të perdis, është shikimi mjegulluar. Apo shikoni flutura ose diçka që vija të zeza, pika të zeza, si është kjo shikim? Apo vetëm është i zvogluar? Jo, vetëm bojnë si pen i zi, duke të kam për para vetëm si pen i të zi. Kjo në proceset degenerative të korpus vitre, o më ashtu është pjesa e mbrenqme e syrit, që mbanat tonusin e syrit. Duhet normalisht të bënë ekzaminim për të parë, duhet bëhet ekografi, ekzaminim me bepsë të zgjeruar, ekzaminimi i segmentit të pasëm të syrit, për të parë se ku është problemi. Eventualisht qëfar mund tje? Nëse shofim pikat zeza, vijat zeza? Janë degenerime, opacitete i thërasineve të korpus vitrum. Janë të rezikshme? Nuk janë të rezikshme, por janë shumë shqetësuse për pacientin, sepse ishe vazhdimisht. Ato si kur fluturojnë, e pengojnë në jetën e përdiqme. Fatkesish nuk ka ndë një mjekim për në një ndërfyre kirurgikale ose terapi, por si që plaket organizmi, ashtu plaket edhe syri, edhe ndodhe këto procese degenerative dhe i shek pacienti vazhdimisht edhe i pengojnë. Mirë për nuk është që ka ndë një mjekim në qofë se janë këto, por për të diagnostikuar duhet patjetër të shihet në biomikroskop dhe ekografi. Pa tjetër, nuk mundet vetëm... Gjelem të këshilat e prinderve, ose të vërejtja nga ana e prinderve? Prinderit të këfëmijet e tyre mund të vërejnë me njerë pas lindjes. Dalimin midis bebzave të syve, mund tjetë njëra bebz me zgjuruar, njëra me ngushtuar, ngjyra e zezë ose ngjyra e bardhë, ose nëse nuk mund të fokuson mirë objektet, shtrembërimi i syrit, këto janë simptome që vërejnë qysherët. Doktoresh, vetëm të shofë prapë në duket kemi telefonat, alo? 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 Më falë, doktorish? Alo? Nëse na dëgjoni, ju lutem, se unë po shof se kemi linje telefonike. Urdhroni? Jeni në Provita? Alo, mi urdhroma. Urdhroma, urdhroni? Ja ndalë një zërin televizorit që lutë. Tja parashtë një pytje, doktoreshët. Po, gjithë si urdhroni? Jam shumë në moshtëre dhe kur është ftoht dimër ose kur është prin erë, musit më lotojnë. Qa duhet me marë masa, dishka? Vetëm dimrit, kur frynera, apo gjatë gjithë vitit? Po, jo, vetëm dimrit, kur është koha ftoft. A keni kruarje të syve ose skuqje? Jo, jo. Jo, vetëm lotin. Veç lotin, po. Po, duhet të shihet kalushmëria e kanaleve të lotit, në që ose janë të kalushme ose nuk janë të kalushme. Zakonisht, kur ato janë të mbyllura, janë kanalet të cilët e absorbojnë lotin që prodhohet në syje dhe derdhi në hund. Në që ose këto kanale janë të mbyllura, lotin nuk mund të derdhet në hund edhe loton nga pjesa jashtë me syri. Të më thënë për pacienten,
jap këshill që të normalisht duhet bëj një kontroll në oftalmolog për të parë kanalet e lotit, të gjendjen e tyre janë të kalueshme apo nuk janë të kalueshme. Nga ana tjetër kemi edhe probleme tjera. Të kundërta, nëse kemi sy që loton, kemi syrin e thatë për çka edhe planifikum të ndajmë, dhe me thënë një kohë të caktuar, disa minuta për këtë. Syri i thatë është një problem relativisht i shpesht dhe i botës bashkohore, mund të them kështu. I prek më shumë femrat e moshës 20-25 vjeqare, i prek pacientët të cilët kanë smundje autoimune, pacientët të cilët kanë probleme me kanalet e lotit, me gjëndrën e lotit. Ndër simptomat më shqetësuese është që ndjen syrin e thatë, syrin që i djeg, sikur ju ngjit, nuk mund të koncentrohen mirë gjatë punës në kompjuter, kur lexojnë ose kur shohin televizor, ju pengojnë ambientet e thata, ambientet me tym duhani, ambientet e klimatizuara, jashtëzakonisht shumë, sepse loti është faktor kryesor mbrojtës i pjesës së përparme të syrit. Nëse nuk ka lot, syri është i thatë, edhe nuk mund të mbrohet, nuk mund të kryen funksionet e tia normale. Ekzistojnë edhe këtu testet përkatëse të cilët e diagnostikojnë këtë lloj të sëmundjes. Mjekohet me lot artificial në rastet më të lehta, në rastet më të rënda ka edhe mjekime kirurgjikale. Por syri i thatë, nëse nuk diagnostikohet në kohë, a mund të shkakton probleme, shkakton pasoja, po, sepse mund të shkakton pasoja te kornea. Kornea normalisht është e tej dukshme, mirë po tek syri i thatë, nëse nuk mjekohet në kohë, ajo mund të turbullohet, mund të merë një pamje të turbullt edhe shikimi zvoglohet, mund të ndodhë komplikim krimi i jenëve të reja të gjakut në korne, që nuk është normale, edhe atëherë kornea plotësisht merë pamjen sikur se të qumshit, pamjen me ngjyrë të bardhë, humbet plotësisht shikimi, edhe është një gjendje që i kushtëzon shumë intervenime kirurgjikale. Në të kur syri i thatë, nuk munden edhe të nështrojnë operacioneve kirurgjikale, sepse syri nuk mundet të ripërtrinë, të rigenerohet pas këtyre intervenimeve. Do me thanë këto simptomata që i vërrejnë të paraqiten të oftalmologu gjithsesi. Se disi, kur e shofim me dioptri, shofim pak, shofim afër, shofim larkë, po e neglizhojmë pak, po e zhëmë si që është normale. Një oftalmolog i mirë, kur e shenë në biomikroskop syrin, a i mund të vjenë për katarakt, mund të vjenë për një problem krejt tjetër, me gjithatë në biomikroskop duhet të koncentrohet në segmentin e përparëm të syrit, përparat lagështin ose meniskusin e lotit, në që së është i pranishëm apo jo, ajo t'i e pëshenja që syri mund t'i e t'i thatë që vuan. Pa mikroskopa, mund dhe oftalmologu t'i shef t'i vërrejnë do një ndryshim në sy? Jo, përveç ndryshimeve që duken me sy t'lirë, tumoreve, cistave, anomalive të kapakëve, për shembull, syri skuqur, këto ndryshimet, po, mirë po, ndryshimet më të imta, jo, pa mikroskop nuk mund të shihen. Kemi telefonat? Po? Alo? Alo, Mimroma? Mimroma, përshëndetje, Ordrani. Përshëndetje, kisha një pyetje për doktoreshën. Në nëstime shpesh heri ndodhë i humbet krejt shikimi, njëna pjesë e syrit. Dhe me thëtë krejt shikimi i humbet. Shpesh heri ndodhë mund të shofë larkë afër, ama ndë njëherë krejt shikimi i humbet. Edhe i rikthehet prapë? I rikthehet në bas një kohë, ama ndë njëherë një rysin, ndë njëherë tjetëri. A ka bërë kontrole në oftalmolog? Kontrole diçka s'ka qenë. Ka probleme me shtypjen e gjakut, me ndryrnat? Më shumë i ndodhë në kohë në menstruacioneve, kupton? Ajo mund të ndodhë kur ndryshon qarkullimi i gjakut në trup, në tru, edhe vuan edhe syri. E qëfar duhet bëndë, doktoresh? Normalisht duhet bëjt një egzaminimi detalizuar për të par arsyen e sakt, në që se arsyja shkaku kërësor është vetëm qarkullimi i gjakut, normalisht duhet bëjt një kontrol në mjek internist, në që se shkaku është ginekologik, normal një kontrol ginekologike. Duhet të përmirësoj qarkullimi i gjakut që të bëjt vaskularizimi i duhur i vazhdushëm kontinuali i retinës. Nëse i qenë gjitha këto është në që shkanë regullë me sy, ka problem apo jo? Në që se kjo është shkaku, është shkak tjetër sistemik, dhe më thënë atër syri nuk ka problem, në që se përmirësohet. Por në që se ajo është një problem i gjatë, kronik, që vuan pacientja për një kohë të gjatë, atër ajo mund të shkakton edhe pasoja në sy, mund të lenë pasoja. Sa zonja në gjatë ciklit menstrual, që zëtë ata ka të bëkjo, dështë
Minutat e fundit, doktoresh, duaj la juve, me këshilla, me sugjerime, ose diçka që deshët të thoni, po ja që nuk ju pyeta unë, ose shikuesit nuk patën mundësi që ju pyesin. Këshilla ime është gjithmonë çdo simptom sa më të vogël që ta shohin te problemet e syve të orientohen tek oftalmologu, të më thonë të mos shkojnë majtas djathtas, është kjo është ajo. Sepse syt janë shumë specifik, është edhe si drejtim specifik, edhe në ndërtim, edhe në funksion, edhe në mënyrën e diagnostikimit dhe trajtimit është gjithçka specifike. Nuk është që të ndihmon shumë pjesa tjetër e mjekësisë, është gjithçka e veçantë. Kështu që çdo problem me syt duhet patjetër një kontroll tek oftalmologu. Kjo është këshilla ime kryesore. Për shkon në fundit jemi ka fundi emisionit, jo vetëm shikuesja po tha syri lëton faktikisht. Kovit fundit shpesh herë i shohim personat posa dalin jashtë, domethënë kanë problem me lotet, disi po sa të brenda ose dalin jashtë, nuk e dim a ka të bëjë domethënë me stinën. Ka të bëjë me stinën shumë. Me motin, apo ka të bëjë ndoshta me ndonjë alergji, apo se po ndodh. Mund të jetë edhe në çopse është alergji, po në çopse është alergji zakonisht paraqitet në muajt e pranverës dhe të vjeshtës, ndërsa në çopse paraqitet gjatë gjithë vitit, ajo ka të bëjë me predispozitën e atij syri që reagon ndaj ndryshimeve të temperaturës, ndaj ndryshimeve të motit, ndaj erës. Gjitha ato ndikojnë në sy, sepse lotimi është një refleks mbrojtës i syrit ndaj agjenteve të jashtëm që e dëmtojnë atë. Gjitha trajtimet i bëni, do me thënë, në klinikën universitare të syve, kemi ndonjë risi në drejtim apo ju? Ose qëfar do kishit thënë këtë drejtim? Risi janë që vazhdimisht po funizohemi me aparatura të reja, të sofistikuara, moderne, që nuk i kemi pasur deri tani, dhe që kemi edukime të vazhdueshme nga profesorët e jashtëm për specialistët dhe koncentrohet te edukimi jashtë vendit, nga se ju si specializantë di se gjatë gjithë kohës keni kërkuar që sa më shumë të këmbeni përvoja e kështu me radhë. Domethënë do vazhdoni të ndiqni gjithçka që më në fund më mërmenja që jo vetëm ju, po të gjithë ju që jeni në specializime sipër, shumë shpejt do ju kemi edhe si specialist. To, edukimet jashtë, kongreset jashtë, me nivel europian, së fundi para një javë unë isha në Athinë, ishte një kongres europian, të njëjtin ishte edhe në Vjenë në shtator, aty i dëgjojmë risit më të reja, intervenimet më të reja, gjithçka që ka të bëjë me oftalmologjinë, ligjërojmë profesor eminent, botëror, dhe aty ne marim informatat dhe ato të dëshirojmë që të implementojmë në klinikën e syve. Në rekus. Doktoresh, ishte knasit që kemi në provita, shkësoj se do bashkëpunojmë më shpesh dhe jo vetëm juve, për gjithë ata kolegë të juaj të cilët ndoshta edhe nuk i kemi pasur kështu në mënyrë dhe kanako, se vetë në emisionin provita do vinë dhe do ndihmojnë që të realizojmë këtë emision dhe me këtë edhe këshida informacione e sharimit të dilemave të shumëta të qytetareve do i bëjnë edhe për mes provitës. Pa tjetër, ju falënderit edhe nga ana juaj që jeni gjithmonë pranë mjekëve të rinjë edhe mjekëve më përvoj për promovimin edhe që qëndroni afër pacientëve me misionin të uaj. Si që kemi në studio, falënderit. Gjithashtu, falënderit. Shikues të ndëruar, do qëtë edhe provitën e sot me shifemi të hënën e arqme, normal me tem e tëftuar të tjerë. Dere atër, mirë veqë.